something I forgot. But all I know is that I miss you a lot. A lot. 7 days of eternity, 7 days in another Fix. country. Every cell screams, "Stay right here," and my legs, they freeze as in fear. We got time after this, but I'll need you as my brightest light. Even in the darkest night, you shine so bright. Në qytetin e fundit që ka Franca, pastaj kalon në Itali, kalon në Sanremo. Dhe është shumë, shumë, shumë e bukur. Ka shumë të famshme limonat si qytet, edhe ne sa po pim një limonat. Ka edhe parfumat si kështu tërë jugu Francës, se parfumat në Francë janë shpikur. Edhe Andi e mori një parfum të vogël për veten e vet. Sa më kështu. Ja, ngjante kështu pak si Savagio i Diorit, por në këto të Po pak fresk ishte, më kështu si si i freskët. Po, si aroma e freskët. Edhe paralel mersi shumë mirë. Tash do dalim më vonë, dalim shohim edhe qytetin lart. Po, qyteti ashtu. Ja. Dhe ne jemi mu te porti. Yes. Edhe të kemi marrë ca qershi. Do ja tregojmë. O zot, më duken shumë fantastike. Edhe kemi marrë edhe ca gjëra të tjera, Me ca bojë stika, sandwich, ca kështu. burrata, një kështu. Pa. Edhe kështu do kalojmë ditën sot, po për vap mos e pyesni. Ama akoma s'jemi nxi. Më normali se di erdhëm, unë du 20 ditë të nxihem, se jam e parë, du digjem njërë. Unë rri nën hije si, se keni iden si e gjurmoj, se digjem për një herë. E mbaruam edhe plazhin për sot, jemi kënaqur shpirt mirë pak çadrën. Ku të bish lart. Mbaruam edhe plazhin për sot, jemi kënaqur, uji ka qenë super, super, super i ngrohtë. Këtu ku kemi qenë, do më thënë këtu ku ishim te bregu detit, ishte shumë kollaj, sepse mund të ecje goxha dhe nuk ishte direkt i thellë siç ishte në Nicë. Edhe dita ka qenë shumë e bukur. Unë jam ndjekur pak fare këtu te krahu, por me çadër jam munduar që të kujdesem sa më shumë për veten. Edhe pse unë jam personi që kur kam shumë diell kam dhimbje koke. S'është personi që s'është për plazh. S'jam Se duron shumë diell. person plazhi. Shumë pak lahet, edhe pse sot është la, pak lahet. Diell nuk do, se që do nuk e di. Vetëm lek të harxoj të vim plazh do. Më shiti dhe një burr një kështu. Më shiti një përzëlyk. Po më pëlqeu edhe e mora, më shiti 2 euro. Ja dhash vetë 2 euro. Po. Janë këto tipat që thonë që është Që e falas ke për falas një dhuratë për mua, por nuk është kurrë dhuratë e mos e merrni. Se edhe gjyna faktikisht ai Faktikisht ne e po. morëm sepse ashtu si ishte. Kur ne u futëm në ascensor ai ishte qull ndjersa dhe nuk erdhi se i vinte zor. Edhe i tham ne që hajde. Po. Edhe ai erdhi. U fut edhe tha "Thank you". Tha dy Edhe ne herë. tham "S'ka problem", tha nga jeni, tha ne nga Shqipëria. Edhe tha E kam tha, qenë në tha, Tiranë. tha. Edhe kështu ishte historia, dhe Edhe tha tha, mu kjo dhuratë është për ty. Një dhuratë tha për Unë mund ta kisha marrë edhe si dhuratë ndoshta, por normalisht unë se pranoj se ai ka gjithë ditën në vap. Më japi mua dhuratë, edhe i dham 2 euro për këtë. Por shumë e bukur është, më pëlqen dhe më shkojnë dhe mu më pëlqejnë përsulliqet edhe ky që kam te këmba e kam blerë kur kam qenë në Portokalli. Blej gjithmonë kështu xhinglamin dhe i kam qef sidomos në udhëtimet që ti kem kështu kujtime që ti ve dhe të më kujtohen kujtimet. Jam person që i mbaj shumë. Kjo katër sa për kështu, ama Po gjithsesi unë i mbaj gjërat, nuk para i prish kollaj gjërat. Edhe unë i mbaj gjona, po. Po qa? Nga që s'blej shumë edhe s'kam. Ti s'ble se s'pranon. Po të vdesëm. Sa u kohet më bukur për të blerë, sa u kohet. Po kënaqemi shumë. Ujti sot ka qenë val, ka qenë super i ngrohtë gjithë ditën. Për zotin, shumë mirë kemi kalu. Është ora 4:30, nuk duhet me hik. Ama Po, do ne- bëjmë ca foto këtu po tersi, dhe pastaj ndoshta shkojmë pranë plazh diku. Po, do ndalim rrugës ku duke ikur për në Nicë, sepse Se- jemi një orë larg Nicës me Është tren. mos u la deri 7, 8. Po, do ndalim në një plazh shumë të bukur që kam aty rrugës. Edhe zbresim poshtë, lahemi. Dhe pastaj marrim prap trenin edhe ikim në Nicë. Kështu ecë ndal, ecë ndal, që ta shijojmë sa më shumë sepse transporti është perfekt. Trenat janë Mrekulli të freskët, të ftohtë, për Për zotin, vende, vërtet. jo super plot, mrekulli janë. Edhe ne me atë pasin bëm shumë mirë, tash unë, që ose dëgjoni sugjerime nga aziatikët për udhëtime, për Janë foto, qëlluar. Ne pa mund 52 euro dhe me atë lëvizim gjitha. po, ata janë, nuk e di unë qa janë, ata, ata janë enciklopedi. Unik. Spring is in the air like a drum snare. Buds are bursting, beautiful green. It's like a love scene. Pasi vizituam kishën dhe të gjitha, e shkova për të ftohur dhe morëm një sorbet limoni. Pse? Do e ha. Që nga tipike sorbet, thjesht se shërbehet në një limon, edhe këta ishin distributorët më të mëdhenj të limonit, kishin fermën më të madhe në tërë zonën e Menton, edhe ofronin dhe guida që duheshin rezervu dhe ti mund të merrje pjesë si vile limoni, si behej limoni dhe ishte shumë e bukur si ide, vetëm se duhet ta bëje prenotimin para kohe. Por që janë shumë shumë e shijshme. Kjo kushtonte 9 euro, edhe po të kaloni te Old Town i Menton, Menton quhet e. Do e shihni direkt. Duket. Se gjithë limona kështu shesin. Por ta kanë radhë. Dhe i veçanta e këtij limonit është që i haj lëkura. Për në zotajnë. Edhe limoni vetë është i ngrirë, edhe sorbeton e ka të shërbyer brenda. Tash për momentin po presin, Se ti sepse kjo pas që të e pastrojnë, e përdorin në lëngën edhe këto. tha ajo, vetëm pak jepi, më tha mua. Si? Më tha mua do dy lugë. Po i thash unë, më tha mu vetëm pak ndaje, tha mu si jep shumë. Tha. Edhe? Për zotin. Ever figured out. It's a big can of worms. Sometimes it hurts to even think about it. We should throw it out. I see you sitting on that couch again with messed up feelings. Too scared to just admit. Sa po erdhëm tek plazhi që tham, edhe është shumë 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 i bukur, por uji nuk është aq i pastër sa që ishte atje ku ishim. Po. Nuk e di pse. Ka ca si mund t'i quash ato si alga. Po, është pak si i pisët aty, nuk e di pse. Ama që ka shumë e bukur. Po, kështu është shumë Që ka shumë si shumë e gjirë. bukur. Ë, Që në Riviera Fjar, Francës kështu është me gjire. Po. Po ky që ka shumë i vogël. Jo shumë i vogël e që ka shumë i bukur. Edhe aty ka vila të bukura dhe po prisja mendje me Andin thoja gjithë ato vila se janë kështu pak a shumë si Cape, si thon asaj në Shqipëri. Janë resorte ato. Po, si resort i madh, po që ka shumë i bukur. Me Edhe? Palma me kështu, edhe nuk ka si çadër këtu të para. Po. Ose që mund ta zë pjesën e bregdetit, pjesën e kësaj që me e zonë Po për se shiko ku e ka. E ka mu fiks. Po, është edhe aty. Ja, muri aty. E Nuk ka. ka si çadër. Imagjino të ishte në Shqipëri. Edhe detin deri aty tutje e kishin zënë. Popullare. Por shumë e bukur. Shumë e bukur. dhe. Edhe është plot me rini dhe ishin gjithë ato shkallë edhe qesh Andi, se ne jemi në Francë, por ne flasim italisht. Ersi, italisht. Po, italisht kemi fol gjatë gjithë kohës. Do të thënë, pjesa E Menton, E, do të kjo zona ka këtu. shumë italian edhe në Nicë, po pjesa Mento që është pjesa që është afër, që është gjithë me Italinë, që është qyteti i fundit i Italisë, I Francës? i Francës flasin gjithë italisht. Po, që të gjithë, që të gjithë. Këtu në Mento të paktën foli italisht edhe i tha po, Dhe ne jemi vetëm dy stacione për nga Nica, do të thënë nga drejtimi Nicës në Mento. Hipëm trenit edhe zbritëm direkt. Po. Harruam të validonim edhe tiketat, Po, sepse ajo tiketa duhet validuar sa herë i për në tren. si që ka Gjermania që duhet me i timbru kështu, Po, po edhe- kanë me abo pip thjesht me afru. Po, dhe pse e kemi paguar, dhe po harrove ata është njësoj se të kesh udhëtu pa tiket, që kështu, qoftë se e blini keni parasysh. Kjo është. Edhe ja shifeni si duket gjithë pamja. Është shumë e bukur, shumë shumë. Edhe ky resorti këtej është shumë shumë i bukur edhe ky këtej. Ka dhe një kafene të vogël aty, edhe unë dhe Andi, edhe Tash do njerëzit. marrim një një kafe. ice kafe latte. Ne unë e Andi këtu, Edhe blerja më e mirë që kemi bërë kanë qenë këpucët e ujit. Po. Edhe i kemi marrë shumë të mira, jo plastike, i kemi marrë rob, as na vrasin, as një gjë. Peering out through splintered sunlight, all the earth she'll gaze upon. When you wake while you lie sleeping, when the working day is done. Through the windy, wild and barren, over mountain pass once more. I would sail the wide blue ocean if it would land me on your shore. Weary eyes come look upon her. Leave your troubles at her feet. When you're called unto the yonder, sing the joyful chorus sweet. Përshëndetje nga turistët tuaj, Hajde. nga turistët që po po eksplorojnë jugun e Francës. Ne jemi sot jemi në I love Kana. jemi në Kana sot, edhe kjo kapelja ime duhet të rri Jemi poshtë. jemi këtu te festivali. Po, do marrim pjesë atje si kreator të jashtëzakonshëm. Po sa freskët që nga këtu. E kemi diellin mbrapsht edhe nuk duke me shumë bukur, por qyteti që nga super vibe. Ne sapo ishim në treg, morëm në një sanduiç të vogël dhe ishte shumë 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 i shijshëm Një morë me me lobster, me aragosta, kurse një e morëm me me pan, pantenegra, më duket se ishte një lloj salami. Mos e shkoni fytyrën time që shkëlqen sa është lyer me krem shumë sa është djegur. Nga është plazhi burri? shikosh portin e duhet shkojmë o sipër portit o poshtë portit, po shumë ndoshta Sipër. sipër se ne kemi kaluar këtej. Edhe do ikim në plazh, tash i shifeni qesen tonë me fruta. Morëm lulësht, jo, qershi, dak, Po. moll, Dhe kjo qese ka bë 20 euro. po. Andi vazhdon dhe thotë që çmimet janë shumë të shtrenjta. Jo, Ne jemi me, me pushime. Edhe nuk është se na vret asnjë gjë. jo, Do më sa- thënë, Ideja është që kemi ardhur për Për të prishur. kaluar pushimet për të prish tamam edhe për të bërë qef. Por jetesa unë besoj se është shumë e shtrenjtë. Unë Nuk e nuk di e di se si është janë për këto që rrogat. jetojnë, Apo si janë rrogat, ama ne na duken shumë shtrenjtë. Shumë. Do më thënë, ne i krahasojmë me supermarketet në Po. Gjermani. Edhe ka produkte që janë të njëjta që i kemi ne atje. Edhe është, atje është 2 euro, okej se Gjermania ka një nga supermarketet më të lira në botë. Në botë, në Europë, se në botë nuk e di unë, po prap diferenca është shumë e madhe, është mbi 50%. Gjithsesi, çfarë rëndësie ka? Vibe është shumë, shumë, shumë i bukur. Njerëzit janë shumë cool, shumë të veshur bukur. Në fund të shumë madam. në fund të ditës francez janë, janë çik me turin të varur, kështu siç e kanë tha. Po. Por vibe është shumë shumë i bukur, organizimi, trenat janë fantastik pastaj, trenat s'kan paguar, na Po, ka sa? lënë na ka lënë Gjermania me trauma me trenat. Pres, funksionojnë shumë mirë. O me trauma na ka lënë Gjermania me trenat. Sa themi në orën 10 e gjysë, mendojmë se do vi në njëj. Ai vjen fiks në orën 10 e gjysë kur duhet vi. Edhe edhe e shikoj mirë, afër aeroportit merret një tren edhe shko ke të gjitha, ke të gjithë riviera që ka Franca. Po, ai treni shkon në Cannes, Po, në ai është- në ana tjetër, në të tëra Është gjithë me anët. aeroportin, 2 minuta Në nga Eze, aeroporti. në të tëra. Ku dush ti? Ku dush gjithë riviera. Edhe gjëja më e mirë ai pasi është fantastik, 50 euro se vret me mendjen për tërë javën. Ajo që me kena ble bo me bileta. Tash unë ju kam Të gjejmë përsëritur. ato dy aziatike dhe t'i paguajmë diçka për Po këtë. t'japim i kapë edhe tre çunat. Për zotin se na ka nderuar, se vrasim mendjen as për bileta, as për gjë. Tash i tikim të plazhës, se që kemi të autobuzat, edhe një gjë tjetër vizat e bardha se vrasin shumë mendjen këtu këta. Edhe keq që ta lënë kjere që ecin, po është normalisht është qytet turistik edhe ka dhe shumë motora. Po ka dhe shumë njerëz edhe Ka dhe shumë biznese. çdo gjë. Por qyteti shifeni. Shifeni e shkruani, jemi te porti. Është yll i bukur, plazh, det, diell. Atje ishte edhe kongresa, do të thënë festivali. Festivali, pallati. Po, pallati. Shive atje që nga Cannes. Ajo, I love Cannes që kanë këto gjithandej. Sa e bukur. Po do shkojmë atje, do shkojmë të kajmë dhe shohim. Po se mu do rrim këtu sot, sot do kalojmë gati gjithë ditën në Cannes. Kurse nesër jemi Nesër në Monaco, nesër do harxhoj burri ato 5 lekë që ka do i lej te kazinoja. Pa ti kisha kisha lënë ditë fundit, mos t'i kishe ngel asnjë lek. Ai 5 euro. Ai 5 euro. Ne nuk garant me hyna. Se sa lëmë unë çka kemi ne? Çka kemi ne? S'kemi lek. Bankën nuk e kemi aty ku duhet. Sa i bukur porti. Po. Do doja ta merrsha një nga këto anijet. Shkoj ora. Hajde. Ora 12 dhe na akoma s'jemi fut det. Imagjino. Po. Jemi larë si vjet, jemi larë shumë, deti është shumë shumë i ngrohtë. Amo dje jemi fut në orën 9 darkës. O sa e na ka shiju. Nuk ja sepse ishte pak vonë. Na ka shiju ajo shtytja. Ne mbarum plazhin nga ora 7 7 e ca. Shkum shtëpi, duke shku për shtëpi thotë Ersi hajde lajmi. Do të them para shtëpisë, se e kemi po, nga ora 9 e darkës, nga ora 9 9 e 10. Çfarë hapi. Edhe imagjino, ne shkum shtëpi, uh, u ndrum u bo me lam, u lam. Dolëm, dolëm nga ora 10 e ca. Akoma kishte njerëz deri në orën 11 që u lanë. Po, uji është fantastik. Fantastik i ngrohtë. Po, po, po veja re në Shqipëri edhe unë jam la, domethënë Durrës vonë, po po veja re ne nuk e bëjmë aq shumë këtë veprim. Domethënë, edhe pse shkojmë me pushime, nuk rrim deri në 10, 11 të u la. O, zot ata dje po kënaqeshin. Sa pastroka ujti po, pra. Sa, prandaj që nga kaq i pastër porti, po për atë. Sa e dini ju, burrat këto gerretet shohin. Burrat të budalliqet shohin. Ikim tashi edhe ju përshëndesim nga I love Vozi Beti Fevziu, mirë thashë, dhe bëjmë. 3 degrees in Minnesota. Little man knocking at the door. Busting in, talking papers. Jack boots stomping on the floor. On your knees, Abuelita, says the little man. Hajde, tash sa ulëm me hongër diçka, kemi ka gjetuar një super restorant dhe kemi lënë me gruan që do hajmë, do shkepemi edhe e galca shko. A është so? Mund të hash çfarë të duash, unë s'ta mbaj kurrë që toja shumë. Po kështu e lam. Tash do shohim menun, çohim çka kanë gjë të mirë me hongër. The air is too thick to breathe. I wonder when you're coming home at 4:05. Just where have you been? I can tell from your breath that you've been drinking. Lying seems so easy to you. Just wanna know what you're thinking. Nothing comes easy when it comes to you. You said you wanted to know me, but did you even try? All you do is find new ways to hurt me. You just wanna act like it's fine, but it's not alright. You just act like it's fine. Oh no, it's not all. Privilegji kur nuk merr shazllon, është që ndërron vendin 100 herë dita. Sakt. Vetëm ky privilegj është, edhe që ecën gjithë ditën i ngarkuar, thoj ti si më qenë faturina. Edhe jemi në Kanë, edhe kur ka pak abuzimi, thosha Ersi. Gjithë- Po se ajo vija gjithë ndesh kjo- e zen. Gjithë kjo linja bregdetare është me Vetëm- dyqane, me to. Me Dior, me Gucci, Versace, Janë gjithë me ato dyqane Cartier, që janë shumë të Hermes. shtrenjta. Po, në hotelet ishin në 1500 euro, 2000 euro nata, super lart, edhe Pjesa rëra. linjës këtej. Po edhe rërë, se jemi në ana tjetër e portit, edhe rëra që nga e bardhë këtu, edhe ujë që nga shumë shumë i pastër. Ne hëngrëm drek, dreka ishte spektakolare, shumë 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 e shijshme. Gjithë ato qytetet që duhet me i vizitu, që Po. janë pak bekam, që janë famshëm. Edhe është shumë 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 e bukur. Po. Ka një ndërthurje deti, qyteti, do më thënë ti shef shumë gjëra, nuk bën vetëm plazh, bën edhe turizëm kulturor, bën shumë shumë gjëra. Edhe pse ne e kemi marrë çik me avash sepse unë po digjem, edhe unë e kam lëkurën shumë të keqe, sa do mbrohem, vetëm digjem. Ky nuk mbrohet as i çik dhe vetëm nxihet, nuk i bie ka asgjë, Edhe jam, skuqet. jam drejtim çokoladës. Skuqet se është skuqur, është bërë si domate, po nxihet nesër, kurse unë nuk nxihem kurrë, unë vetëm skuqem, rri skuqem. Edhe më djeg trupi në shpirt, morëm edhe një frappe. Edhe bëm gabim që morëm një, se menduam se s'ishte e mirë, por qenka super super e shijshme. Po, vërtet që është shumë. E morëm të ato stendat aty lart. Kjo bënte 5 euro i gjys. Okej. Edhe është ora sa është nga 4-5, Po e qenka. por është ora 5, do rrim dhe ja 2 orë dhe nga ora 7 ose 8 edhe Po, edhe do ikim në Nicë. Do ikim në shtëpi. Do ikim qytetin tonë, Po, lagjen tonë. po, në shtëpi. I was just a kid when I met you, honey. Working on my daydreams. Down bed wishing you'd come and save me. If only I'd have a time machine back then, I'd see us dancing in the kitchen light. No one thought we could ever make it. Edhe pallati i kongreseve që ka më i bukur se këto shkallë. Amo, këtu kanë kalu Miliona Leo vite. me shok. Shiveni këto janë. E të drejt kandi dhe pallati i kongreseve ka pa. Për zotin cop cop gjithë është. Po mirë, aty vendoset fasad ku bëhet festivali të ky muri, vendoset altari, ndërrohet, ndërrohet ky muri, vendoset shumë, këtu janë shkallët. Faktikisht me thënë të drejtën ngjan pak me pallatin e kongreseve në Tiranë. Fiks ja gjete. Por kjo është. A është kjo, e po. e. Po po. Ja. 10 years later, and I'm still your baby.